Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Këtë pjesë të dytë të emisionit do flasim për një temë krejt tjetër, për atë ku janë përqendruar projektorët e vëmendjes së gjithë opinionit publik botror, për luftën e Ukrainës, e cila përbën një shqetësim global. Përbën një shqetësim global nëse ai konflikt aty mes Rusisë nga njëra anë dhe Ukrainës nga ana tjetër mundet të përshkallëzojë dhe të përfundoj në një luftë botërore. Dhe kjo luftë mes Ukrainës dhe Rusisë, a mundet të ketë si front të dytë Ballkanin? Putini në fakt e ka paralajmëruar don një konflikt në Ballkan mes shqiptarëve dhe serbëve. Çfarë rreziku përbën kjo luftë? Çfarë pasoja është ka pasur për ekonominë globale, për ekonominë botërore? Sa ka ndikuar në tregjet, sa ka ndikuar sankcionet, a e kanë dëmtuar ato ekonominë ruse apo jo, a e kanë dëmtuar ekonominë e botës së lirë të perëndimit apo jo. Për këtë kam një panel me tre të ftuar, kam zotin Majlind Zaimi, zoti Zaimi mirëmbrëma, falenderit për nuat ftesën. Kam zotin Emiliano Çika, zoti Çika mirëmbrëma, falenderit për nuat ftesën. Ndërsa me lidhje Skype nga Estonia kam kolonelin Shlirim Toçi, i cili gjendet në selinë NATO-s në Estoni. Mirëmbrëma kolonel. Mirëmbrëma zoti Ilir, faleminderit për ftesën. Cila është situata në teren? Kam përshtypjen ndonjë një pjesë të madhe të ditës jeni duke kaluar me kompas mbi harta. Çfarë ndodh përreth lumit Dnjepër? Lajmet që vijnë edhe nga mediat perëndimore janë se Ukraina është duke humbur teren. Zoti Ilir, po, mediat shkruajnë shumë se çfarë po ndodh në frontin e luftimit. Është një teatr luftimi i cili nuk është i vogël, ka një vijë mbi 1000 kilometra. Ka disa zhvillime të cilat komuniteti ndërkombëtar, qoftë edhe media, i ka pasqyruar si shqetësuese për botën dhe demokracitë perëndimore. Rënja e qytetit të Avdikës është një lajm jo i mirë, por po ta shikojmë nga pikpamja ushtarake, kjo është një fitore vogël taktike nga pikpamja e nga ana ruse. Dhe po ta shikosh për momentin, nëse ne deri dje flisnim që në vitin e parë të luftës dhe në vitin e dytë, iniciativa pak a shumë ishte në anën e Ukrainës. Përse u stopua? Përse dështoi, le të themi, fushata e pranverës dhe e verës ukrainase, nuk arriti të fitojë teren, ndërkohë që tani don është duke, le ta themi, është duke humbur pak teren. Çfarë ndikoi në këtë realitet? Në këtë realitet ka një sër faktorësh. E para, kur presidenti Zelenski bëri njoftimin që Ukraina kishte vendosur që të kryente atë kundër ofensivën e pranverës, presidenti Zelenski e para investoi shumë, dhe investoi jo vetëm në mediat brenda vendit, por edhe në mediat perëndimore dhe në politikën ndërkombëtare në mënyrë që të merrte mbështetjen e duhur. E dyta, luftimet në teren nuk janë aq të lehta, pasi fronti i shtrirjes së veprimeve luftarake është në një teatr, nuk flitet për një front të veprimeve luftarake, por një teatr veprimeve luftarake, e cili është, unë e thash pak më parë, është mbi 1000 kilometra. Dhe Ukraina nuk kishte forcat dhe numrin e duhur për të sulmuar një forcë që ishte në mbrojtje. Dihet si mas koncepteve ushtarake që një forcë që sulmon një forcë në mbrojtje duhet të ketë një raport të 3-1. Pra duhet të jenë 3 Ukrainas kundër 1 Rusi. Rusët shfrytëzuan momentin dhe filluan të fortifikonin, të ndërtonin trashe, të përdornin pengesa ndërtërore, tela me gjemba dhe të tjera, dhe të bërnin fushat minore. Kjo e bëri në një farë mënyrë shumë të vështirë lëvizjen e forca Ukraine dhe marrjen atyre objektiva që presidenti Zelenski kishte deklaruar në vendet perëndimore, nga ato vendet të cilët vazhdonin të mbështesin Ukrainën me municione dhe sisteme, armatime dhe sisteme ndryshme. Kjo ishte pak a shumë, edhe ajo që bëri edhe ndrimin e leadershipit të ushtarak të shefit të shtabit, të generalit që si pas meje, Valeri Zhalyzhny,
është një nga generalet më briljant që ka pasur ushtria Ukraine që nga shpallja pavarësis nga ish bashkimi sovjetik. Por kjo nuk arriti prishmërit që priste presidenti Zelenski, atëherë u detyrua të vendoste ndryrimin e tij. Mendohet dhe gjykohet gjithmonë edhe nga ekspertët ushtarak, por edhe nga ata që merren me çështjet e sigurisë së mbrojtjes, që kur leadershipi ndryshon, dhe në këtë rast leadershipi në drejtimin e forcave anatosore të Ukrainës ndryshoi me emërimin e generalit tjetër që është një general Syrskiski, i cili është përsëri një general shumë i përgatitur, por më pak i dëgjuar dhe më pak reputacion se sa kishte general. Po sa ndikon ky ndryshim i shefit shtabit përgjithshëm i komandantit në teren, në psikologjinë e shoqërisë ukrainase në tërësi dhe trupave në teren? Se ka dhe shumë vetë që spekulojnë që thonë dohën që ishte dhe luftë pushteti. Zelenski e shikonte atë si një rival të mundshëm politik në vitet që vinë. Ndoshta kjo mund t'i përkas të ardhmes, rivaliteti tyre politik. Për momentin unë do t'a filloj pak, do kthehem pak në kohë. Nëse do kujtojmë se çfarë ndodhi në fillim të vitit 2022 kur Ukraina u sulmua nga Rusia, presidenti Zelenski dhe Valeri Zhelyushnev ishin dy figurat kryesore që qëndronin krah për krah njëri tjetrit dhe ishin si dy nga mediat botërore u trajtuan si dy aktorë Hollywoodi që kishin një harmoni shumë të mirë gjatë vitit të parë. Gjatë vitit të dytë, presidenti Zelenski nuk ishte më ai presidenti i kohës paqes, një aktor komik i cili u kthye në një president dhe në pas 22 shkurtit të vitit 2022 u krye një president i kohës luftës për Ukrainën. Presidenti Zelenski filloi të ndërhynte në proceset e planizimit dhe ditëlindjes së ushtarakëve. Kjo ishte ajo që e bëri politikën të shkonte më përpara se sa duhej, duke ndërhyrë në kompetencat dhe përgjegjësitë e ushtarakëve në tren. Po megjithatë, ne mund ta kritikojmë këtë anë të ndërhyrjes për presidentin Zelenski, po të shikojmë mendimtarët klasik dhe unë do t'i referohem një mendimtar klasik që është Clausewitzi, i cili për fatin tonë të mirë është përkthyer në Shqip në vitin 1984, thotë gjithmonë që forcat armatosore janë instrument të politikës. Pra politika është ajo që e drejton forcat armatosora dhe ne si forcat armatosora ndjekin gjithmonë dhe zbatojmë objektivat politike dhe një nga objektivat politike për shumë për Ukrainën është sigurimi i integritetit territorial të vendit, pra marrja e gjithë territoreve të cilat sot ndodhen në okupim nga Rusia dhe kthimi përsëri në administrimin e Ukrainës. Por për momentin diskutohet shumë në media, thuhet që ka një konflikt. Unë kemi diskutuar në auditore tona që ky konflikt është më shumë mediatik se sa në realitet. Dhe ky konflikt është më shumë procedural se sa personal. Dhe unë mendoj që këta dy individ, qoftë presidenti Zelenski dhe Zhelyushnev, generali Zhelyushnev, do të bashkëpunojnë në interes të vendit. Dhe thjesht rotacionin ndërmjet shefit shtabit Valeri Zhelyushnev dhe shefit të ri të shtabit ka qenë një rotacion i butë ku generali Valeri Zhelyushnev i ka bërë dorëzimin e detyrës si mas të gjitha proceturave e i asistuar dhe nga presidenti Zelenski. Pra unë nuk shoh në një konflikt për momentin ndërmjet këtyre dy figura. Në këtë situatë të krijuar, sa ndikon në le të themi përfshirja e vende anëtare të NATO-s dhe të perëndimit në tërësi? Sot do në Elize, në palatin presidencial francez, presidenti Macron, mbajti një samit, ku ishin mbi 15 kryetar shtetesh evropiane. Pati dhe një fjalim me videokonferencë, videokoll të presidentit Ukrainas, i cili sërish bëri thirrje për ndim. Ndërkohë mediat sot bën të ditur një fakt, që perëndimi më shumë ka bërë premtime dhe deklarata se sa e kanë ndihmuar ushtarakish sa duhet Ukrainën. Dhe sot ka dalë një fakt në shtypin perëndimor, donc nga 1 milion predha artillerie që ishin premtuar ushtrisë ukrainase, vetëm 30% e tyre janë livruar. Po kjo është për momentin është një problem. Dhe unë do të anis pak me ngjarje që ka ndodhur në janar. Kancelari Gjerman Scholz në një takim që kishte me disa përfaqësues të Bashkimit Evropian, ngriti shqetësimin e mbështetjes ushtarake të Ukrainës.
Në fillimet e luftës, mbështetja gjermane ka qenë gjithmonë e vënë në pikpyetje për arsye të saj të luftës dytë botërore, të mos angazhimit të Gjermanisë dhe mbështetjen ose dhënien e këtyre municioneve bekepruese etj. Etj. Gjermania sot është një nga vendet që donatorët më të mëdhenj të Ukrainës. Dhe për të kthyer prapë ke kancelari Scholz, kancelari Scholz i çoi një letër të gjithë drejtuesve të Bashkimit Evropian, të 27 drejtuesve të Bashkimit Evropian, duke përfshirë dhe zotin Macron. Dhe një nga pikat që theksonte në letrën e tij zoti Scholz ishte mos ndihma e duhur nga tre kryeqytete për Ukrainën: Parisi, Madridi dhe Roma. Dihet që këto tre vende, Franca, Spanja dhe Italia, kanë një industri ushtarake të konsiderueshme dhe prodhojnë një sasi të caktuar municionesh dhe sistemesh. Për momentin, në Europë, pra në vitin 2023, pati një debat shumë të madh në lidhje me industrinë ushtarake. Qoftë ushtarakët, qoftë politikanët dhe analistët që merret me çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, po diskutonin se industria ushtarake në Europë është ajo e duhura që mund të mbështesë së luftën në Ukrainë, por e fragmentuar. Gjithmonë ne kemi diskutuar në të shkuarën, qoftë në auditorët e NATO-s, qoftë në auditorët akademike, që janë tre gjëra kryesore që NATO-ja dhe vendet anëtare të NATO-s duhet të sinkronizojnë. Është operacionaliteti ndërmjet vendeve njëri me tjetrin. Ne këtë operacionalitet, për shembull në fushën e industrisë, nuk është siguruar dhe kjo do të shikohet edhe gjatë vitit 2024. Po mos është kemi të bëjmë më shumë me vullnet politik se ju përmendët don një aks, përmendët Spanjën, Francën dhe Italinë, që nuk janë aktive, po ndërkohë është pala tjetër, është një aks tjetër, është aksi Londër-Varshavë që janë le të themi skifterët në këtë rast të aleancës, që janë për një shtim, akselerim, një përshpejtim të ndihmës ndaj Ukrainës dhe ushtrisë saj. Ndërkohë ka dhe një ndarje tjetër, don kudo ka ndarje në perëndim. Ndarja ekziston edhe brenda Kongresit dhe Senatit Amerikan në Capitol Hill. Demokratët don janë duke kërkuar për të votuar ndihmën për disa miliarda dollarësh për ushtrinë Ukraina, se ndërkohë që republikanët janë duke blokuar. Ka diçka që nuk shkon në perëndim? Po të shikojmë uniteti në NATO dhe në Bashkinë Evropian, që nga fillimi i luftës në shkurt të 2022-shit, ka qenë më i dukshëm se sa ne kemi menduar për para se të fillon të lufta. Ju në mënyrë të drejtë përmendët që ka disa boshte. Ju përmendët një boshtë Londër, Varshavë, Kiev. Po, është e vërtetë. Ky është boshti i hekurt ose i çelnikt, sepse Londra, Varshava dhe Kievi kanë para disa muajsh kanë nënshkruar, pra pasi filloi gjatë vitit të parë të konfliktit në Ukrainë, nënshkruar një marrëveshje ose një memorandum i kuptimi për mundësimin e sigurisë së njëri tjetrit ndërmjet të tre vendeve. Dhe Londra ka qenë gjithmonë më aktive, jo vetëm nga ana politike, po dhe nga ana ushtarake. Dhe po ta shikosh Londra më një herë pas rënies së Avdijës, pra këtij qyteti shumë të vogël që në teatrin e luftimeve ka vetëm një rëndësi taktike dhe jo rëndësi strategjike, pra është vetëm një fitore e vogël, të cilët po përdoret sidomos nga Putin edhe këti ka ti, sepse punët i ndodhet në një moment dhe zgjedhjesh, pra janë, ka një lidhje, pra Avdijka, Putin dhe vrasja Navalnit, por le të kthehemi prap tek këtë trekëndëshi. Londra është flamurtare e mbështetjes, por duhet dim dhe një gjë, mos të harrojmë dhe një gjë, Berlini ka filluar të jetë një flamurtare e mbështetjes, por një gjë që më shqetson mua është që javën e shkuar në parlamentin gjerman pati një diskutim ndërmjet partive opozitare dhe në pozitë, edhe partia... Më falë që të ndërpres, kolonel, se ju tha dohën për një zhvillim të fundit në Gjermani, por unë do doja t'i referohesha një zhvillimi të mëparshëm, vetëm pak orë, pra në shkurtin e vitit 2022, vetëm pak orë pasi tanket ruse hynë në teritorin e Ukrainës, kancelari Scholz mblodhi parlamentin, mblodhi Bundestagun dhe mbajti një fjalim që unë e konsideroj historik, i cili anunçoi një plan armatimi për 10-vjeçarin e ardhshëm që përbëhet nga disa qindra miliard euro
Të mendosh dohon Gjermania që u demilitarizua 80 vjet më parë, si është pritur kjo në brenda aleancës? Ky, unë kam ndjekur me vëmendje atë që ju sa po përmendët. Ishte një ndryshim, kjo është një ngjarje historike për aleancën e NATO-s dhe për Europën dhe vendet perëndimore. Është një ndryshim i madh, po duhet dim një gjë që qeveria në Gjermani përbëhet nga tre parti. Është partia e Solçit, janë social-demokratët, janë liberal-demokratët dhe janë të gjelbërtit. Dhe ata që kanë pasur një zë të fortë dhe kanë qenë gjithmonë të palëkundur në të koalicion janë të gjelbërit e ministres jashtme. Ata kanë insistuar gjithmonë që Gjermania duhet të ndryshoj kursin e saj, pra duhet të investoj më shumë në forcat armatosura, duhet të rris buxhetin e mbrojtjes, dhe Gjermania është një nga ata që në vitin 2024, sot që përflasim, janë 18 vende anëtare të NATO-s nga 31 që kanë buxhet të mbrojtjes nga 2% e sipër. Përsëri janë të gjelbrit ata dhe liberal-demokratët që javën që shkuar së bashku me kristian-demokratët që janë opozit, që krijuan një rezolut për t'i dhënë Ukrainës sisteme rakatore me rrezet gjatë veprimi. Por ishte partia e Scholzit ajo që nuk e votoi. Dhe kjo është diçka që më lë mua të një shije jo të këndshme. Para se të përfshi dhe dy të ftuarit që kam në studio, që të marrin ata fjalën, do doja doon se shoh me interes, ju flisni nga qendra e NATO-s e Estonisë. Dhe është shumë kurios doon si përjetohet në republikat e dikurshme baltike si Estoni, Lituani, apo në vendet e tjera limitrofe të Rusisë. Kjo që po ndodh. Zoti Lirë, këtu në të tre vendet e Baltikut, siç e përmendët ju, Estoni, Letoni dhe Lituani, ato njihen ashtu siç thatë ju vendet e Baltikut, këtu flitet çdo ditë. Këtu flitet për rrezikun rus. Nëse duhet ne të mësojmë ose të kemi një ide më të qartë se çfarë përbën rreziku rus, jo vetëm për vendet e Baltikut, por të gjithë demokracitë perëndimore duke përfshirë edhe rajonin ton, është unë them që ne duhet vim këtu dhe ta mësojmë se sa çfarë këta kanë mësuar në të shkuarën. Pa përjashtuar këtu edhe Finlandën, edhe vende skandinave, por edhe Finlandën sepse këtu e 84 vjet. Më parë në vitin 1940 finlandezët. Aty u shpik bomba Molotov. Po, finlandezët përsëri u sulmuan pas një lloj shkak dhe pas një arsye nga sistemi Stalinit në atë kohë. Të njëjtën gjë bëri Ukrainë, bëri Rusia me Ukrainën në 22 shkurt të vitit 2022. Ktu flitet çdo ditë, por ka një gjë interesante. Ktu të gjithë janë unison në një mendim, qoftë në shoqëri, qoftë në ambientet politike, qoftë në forcat armatosura apo në qendrat ku diskutohet dhe debatohet për çështjet e sigurisë së mbrojtjes, është e nevojshme rritja e buxhetit të mbrojtjes. Unë po them një fakt. Ktu është hedhur ideja e fortifikimit. Ne në Shqipëri e kemi kritikuar këtë që nga rënja e murit, Berlinit nga viti 1991 e kemi kritikuar, e kemi politikizuar në një masë të madhe. Unë po lexoja sot. Është marrë një vendim që në Estoni do të ndërtohen 600 bunkerë, përjashtuar tunelet, vendet e strehimit për popullsinë edhe gjitha. Pra do merret masa të bëhet një vijë mbrojtje e përbashkët, pra është rënë dakord ndërmjet Finlandës, tre vendeve të Baltikut që unë përmenda dhe Polonisë. Pra është një zhvillim që e shikojnë që Rusia, nëse sot nuk është në gjendje pasi është angazhohet në luftime në Ukrainë, për një periudhë 3 deri në 5 vjeçare, Rusia mund ta rimarrë veten, siç ka disa shenja që e ka rimarrë veten, por ka shumë gjëra për diskutuar sepse ka dhe probleme tjera, mund të kthej vështrimin nga vendet e Baltikut dhe Finlanda. E qartë. Zoti Zaimi, juve... Lazimi. Ju si ekonomist, donë si e shikoni, donë çfarë kanë sjellë dy vite luftë për ekonominë globale? Shikoni, akoma jemi në fazën që pasojat e këtij konflikti ushtarak, si thua, për ekonominë globale nuk janë se janë zbehur. Padyshim që impakti i parë që vazhdon akoma sa ditë është ai që ne e quajmë inflacioni global, pra pati një lloj rritje trufeshme të çmimeve të përfshirë në gjithë këtë rast naftës, gazit. Ajo që ishte pak sa paradoksale dhe perverse si impakt, ishte fakti që Rusia në një farë mënyrë në fillim përfitoi më shumë se sa u dëmtuan në një farë mënyrë, për shkak se pat një rritje të çmimit energjisë dhe gazit. Plani që doon që do t'i vëmë sankcione ta shkatrojmë.
Dhe mbaj mend deklaratën e ministrit të ekonomisë të Francës Bruno Le Maire, që tha do on ne do t'i vendosim sanksione dhe do ta kthejmë ekonominë ruse në një varrez. Problemi është që në realitet që lloj që çfarë ka ndodhur? Paguajtë në taksa pagusit europian çmimet më të larta të energjisë. Ju e dini shumë mirë 2022-shin, madje deri 2023-shin, në fakt ka pas rritje gati dy shifrore. Edhe sot që po flasim kanë një rritje të tillë. Tani, madje edhe fakt liria e ka një çmim. Patjetër, po sanksioni, edhe sanksioni dytë që ishte vendosja e një çmimi tavan 60 dollar, rezultoi që ishte e pa suksesshme për Rusinë, sepse çfarë ndodhi që Rusia aktualisht po flasim, po të shikoni volumin tregtar për fushën energjisë, dhe mos për pjesën e naftës me vendet e Brikut, kryesisht Indin, është interesante që është gati 13 fyshuar krahasim me para luftës. Pra, importet nga India për naftën ruse është gati 13 herë më e madhe. Që thotë që Rusia në një farë mënyrë ka përgatitur një situatë tillë geopolitike me impakt ekonomik ku ajo duhet të bënte një ndryshim kursit. India janë dhe rafinerit më të mëdhaja. Po ky është problemi. Don ne shqiptarët, ne Shqipëria për shembull gjysmën e naftës që importojmë e marrim nga rafineria, nga rafineria indiane. Çështja është që indianët çfarë po bëjnë? Pra don sërish don naftë ruse të rafinuar në Indi. Kjo po ndodh aktualisht, kjo është diçka që po edhe ekspertët po e thonë dhe faktikisht vendet evropiane po kuptojnë që po ndodh diçka e tillë, pra nuk ka një masë sanksionuese ndaj Indis, por në fakt e vërtetë është që sot që po flasim, biznesi më i madh po e bën tregtarët. Dhe është shumë e vështirë monitorohet pikërisht kjo vendosja një lloj emri të cilës kjo nafti përket Rusisë apo jo. Dash vetëm një shembull shumë konkret se si, domethënë le të themi, masa sanksioneve të BE-s në farë mënyrë kanë rezultuar në terren të pa zbatueshme. Nga ana tjetër, impakti ekonomik që ne menduam që do kishte, ose më saktë BE-a mendoi që do kishte ndaj Rusisë, nuk është ajo që pritej. Padyshim që Rusia, sëmos në vitin 2022 pati një rrënjë ekonomike, por po të shikoni raportet e fundit të FMN-s për 2024, parashikoi rritje ekonomike të GDP-së Rusisë gati 2.6%. Kjo është pak surprizuese në fakt. Nuk është lajm i mirë. Nga ana tjetër, ajo çfarë duhet parë që nëse ne rrafshin militar, ushtarak, nuk duat, nuk kam ekspert ushtarak, por rrafshin ushtaraku besoj që ka një konsensus gjerë që ka vetëm një superfuqi ndërkombëtare. Këtë rast është Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po shikojmë buxhetin për ushtrinë, besoj është gati 800 miliard dollar. Është pothuajse më shumë se sa po ti marrësh bashkë Ukrainë, Rusi e disa shtete tjera. Pra këtu nuk kemi më dyshje. Problemi është që nuk kemi akoma një dakordsi me ndër ekonomia të fusha juaj. Po them se ka impakt të rëndësishëm. Elementi ushtarak, le të themi, është i rëndësishëm sepse sot që po flasim ka një mungesë dakordësie mes BE-s dhe Amerikës nëse do duhet. Ka një parashikim domun se lufta në analist fundit është domun për tregje, për ekonominë. Kush e fiton këtë luftë? U besoj që lufta së armës është lufta për resurse. Mos harrojmë një problem kryesor tash që kanë, po themi se gjithë vendet e botës tashmë, madje që quhet agjenda deglobalizimi. Fakt vendet më të fuqishme janë ato që kanë teknologjinë, që kanë know-how. Dhe po shikojmë konflikti i radhës që po shikohet me sy. Burimet kryesisht të lëndës parë janë në Afrikë dhe ky është problemi kryesor që ndoshta Kina ka qenë pak më në avans nga Shtetet Bashkuara të Amerikës në rast, sepse po të shikoni koncesion që ka bërë Kina në Afrikën, po në Afrikën, në kontinentin afrikan, në atë që quhet iniciativa e Brezit, e mëndafshit, praktikisht ka bërë që ka dhënë koncesione, pra ka marrë, si thua, ka dhënë financime me borxhe kredit buta, duke marrë në këmbim nga këto vende minjera pafund. Nga problemi që unë shikoj tani në tarmë të afër është fakti që do kemi problem të resurseve kryesisht minerale. Pse po e them? Sepse përveç konfliktit gjeopolitik dhe ushtarak Ukrainë dhe Rusi, kemi atë që ndodh në lidhjen e mesme, e gjithë vëmendja është vendosur tek fakti që ne po bëjmë një lloj zhvendosje larg burimeve fosile. Pra, sepse kjo është një nga arsyet si ta shfuqizojmë Rusinë, hiqja energjinë, hiqja gazin, hiqja naftën dhe Rusia praktikisht do kishte do shpallte falimentin. Problemi është që nga ana tjetër, të gjithë këto energjitë reja rinovueshme, diellorja, panelet diellore, eolike, bateria, të gjithë kërkojnë më shumë minerale. Dhe sot problemi kryesor është kush i ka pronësi këto minerale. I do thatë me drejtë, Afrika është vendi që ka më shumë minerale, por ndërkohë pronësimet më dhe kanë kompanitë kineze. Dhe unë besoj që këtu është debati kryesor. I dyti është pra, nëse në rafshin, si thash, militar kemi një superfuqi, në rafshin ekonomik kemi disa pole, kemi disa le të themi ekonomi të cilat kanë pretendime të tyre.
Së fundi ju dinë shumë ka disa shtete të linës mesme u bën pjesë e BRIC-ut. Arabia Saudite, Irani, që çuditërisht janë armiqt betuar, u bën bashkë për Argentina. BRIC-u. Argentina, pra kemi Emiratet Bashkuara Arabe, kështu që unë shikoj problemin kryesor është që kemi një luftë bllokësh lindje perëndim, lufta rusi-ukrainish luftë proxy, por nga ana tjetër unë besoj që lufta kryesore është mes në gjitha dimensionet, ekonomike, tregtare, digjitale, nëse doni ta thoni, teknologjike është mes Amerikës e Kinës. Dhe kjo është ajo çfarë do të shikojmë në vitet e ardhme, se si kjo luftë do merë njëherë trajtë një lloj prove generale përballë përballjes finale. Ky është frika ime, pra për momentin kemi përplasje natyrës filloi. Dhe përballja finale është Kinë-SBA-Kinë. 2016 filloi si përplasje që Trumpi e gjykonte që ishte kryekëput teknike, tregtare, pra teknologjike. Sot kemi një përplasje natyrës militare, po së shpejt do kemi prap një përplasje natyrës resurseve, ku mbi gjitha dohet minerale dhe mund që do mbizetroj. Në këtë aspekt, duhet thëmë që ajo që ka disa rafshe në radhë parë. Rafshi parë, lufta ose përplasja e cila ndodhi në lindjen e mesme, po që disi vëmëndjen nga, për një periudhë kohë të shkurtër, nga lufta e Ukrainës. Dhe kemi një rikthim ose një përpjekje të komunitetit ndërkombëtar dhe kryesisht atij evropian për të rikthyer vëmendjen. Kjo është ndodhe edhe me samitin që ndodhi sot në Francë dhe i thirrur nga presidenti Macron në radhë të parë për të rikthyer atë që është mbështetja, të paktën qoftë një mbështetje europiane, por edhe perëndimore në përgjithësi, kundrejt Ukrainës. Një takim, një samit i cili thelbësisht nuk është se prodhon diçka të re, përveç se asaj që është mbështetja ose afirmimi i mbështetjes. Se ndodh kjo? Jo vetëm për arsye të asaj që thashë më para, por pondiqja javën e shkuar një sondazh pan-europian në lidhje me qëndrimet ose me besimin që kanë qytetarët europian për zhvillimin e luftës në Ukrainë. Pjesa më e madhe dërmuese e qytetarëve europian ishin shumë pesimist për mënyrën se si zhvillohet kjo luftë dhe e dyta se si impaktohet Europa dhe qytetari europian nga kjo luftë. Që do të thotë që Europa po fatkeqësisht po vuan atë që është pasojat, ato që janë pasojat e luftës. Dhe kjo lidhet edhe me atë që thamë kolegu më përpara, që edhe pse ka sankcione të fuqishme të cilat dhe paketa të vazhdueshme të cilat ndjekin njëra tjetrën, qoftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë nga Bashkimi Evropian kundrejt Rusisë, impakti i sa ndikon ndarja, se kur themi për ndarje dhe kur po bashkëbisedoja me kolonelin, harova të thosha edhe një ndarje tjetër, se është një bosh tjetër brenda Bashkimit Evropian. Ka shtetet donë që janë ndjekin, kanë qeveri që ndjekin gati-gati një linjë pro-Kremlinit, si që është Hungaria, apo si që është Slovakia. Donë, sa ndikon kjo në kohezionin e perëndimit? Ate kishim deklarata nga Slovakia, ku po kryeministri Slovak po Robert Fico, Fico, në të cilën tregonte se ekziston një mundësi e dërgimit të trupave nga shtetet europiane edhe ose ato të NATO-s në marrëveshje që ka dy palëshe të sigurisë ndërmjet Europës ose shteteve të caktuara të Europës dhe Ukrainës. Madje është një fenomen i cili po mund të themi që kanë filluar që vjetë në marveshje dy palëshe, kryesisht të inociuara nga ato që janë vëndet e gështatës dhe poshtohen me shtetet të reja, në le të themi marveshje sigurie dy palëshe me Ukrajinën, që do të thotë që ka një qasje ndoshta të re në mardhënjen ose në mënyrën se si Europa, po përpiqet që të ndikoj edhe në aspektin e sigurisë dhe luftarak me Ukrajinën. Nuk mund të futet, pra nuk mund të dërgoj trupa si NATO, por mund të dërgojen trupa në marveshjet dy palëshe. Është një tezë e cila po hidhet, nuk është e vërtetuar apo nuk është e konfirmuar nga shtetet, por që ekzistojnë këto marveshje dy palëshe. Sigurisht që ekzistojnë edhe këto boshtet të cilat ju paraqitët edhe e më përpara, janë interesat të drejtë për drejta që shtetet kanë. Shtetet e Bashkimit Evropian kanë interesa ose duhet të jenë të linjëzuara në politikat e tyre kundrejt fenomenit apo luftës në Ukrainë, por duhet të thënë që kanë dhe interesa të më vetme. Dhe shteti si njësie më vetme gjithmonë ka interesat e ti. Në rastin konkret,
shtetet ju paraqitet si Hungaria, të cilat është shfaqur haptazi në qëndrimet apo edhe në pengesat që kanë zerë kundrejt sankcioneve apo edhe mbështetjes që duhet të jepet kundrejt Ukrainës. Janë fenomene të cilat është e vështirë që 27 vëndet të linjëzohen të gjitha në një qëndrim të përbashkët. Kolonel, do doja donë dhe një rëfimin tuaj për çfarë ndodh në Estoni. Në Estoni dhe në Lituani edhe në republikat e tjera ishtë sovjetike, ku ka minoritet rus. Kazus Belli, shpesh donë kanë qënë të drejtat ose incidentet e provokuara në zonat minoritare. Historia njeh boll të tilla. Do doja dia donë si është gjendja e këtyre, për shembull në Estoni, ka një minoritet të konsiderueshëm rus aty. A ekziston rreziku që ai të përdoret si kazus belli, si shkak për luftë? Ka tension aty brenda apo është një minoritet tashmë doni një vend evropian i integruar që ka të rësisht të drejtat e veta? Po ju Po, në të tre vëndet, në Estoni, në Letoni dhe në Lituani, ka një numër të konsiderueshëm minoriteti. Për shembull, këtu në Estoni, ku jetoj dhe veproj aktualisht, nga 1.33 milion, 25% e tyre janë rushtis folës, po këta rusisht folës nuk janë detyrimisht rusë. Pra nuk do të thotë që janë detyrimisht rusë. Mund të jenë popullsi e cila ka ngelur mas përbërës Bashkimit Sovjetik nga Republika të Ndryshme Ruse, të cilët deklarohen që gjuha e tyre e parë është rusishtja. Por që nga shpallja e pavarësisë e Estonisë deri më sot, ky komunitet ka një sër të drejtash. Ka një nga të drejtat themelore është drejta e arsimimit në gjuhën e tyre antare deri në përfundimin e shkollës mesme. Kanë të drejtë të zgjidhen, kanë të drejtën e votës, kanë një numër të drejtash të tjera, të cilët nuk... Po kanë dhe të drejtën të përdoren nga një shtet tjetër. Po, është e vërtet. Po, unë do të them... Jam duke u përdorur apo jo, këtu konsiston pyetja ime. Unë do të jap shumë shkurt, nuk do të humkoh, për shembull në vitin 2007, këtu ishte si në Shqipëri një monument që quhej Ushtari Panjohur, simbol i Bashkimit Sovjetik. Po. Qeveria aktuale asaj kohe në 2007 vendosi që këto monument nga qendra e kryeqytetit të Estonisë, Tallinn, tash vendoste në varrezat e dëshmorëve. Dhe vendosja kësaj krijoi një reagim nga popullsia rusisht folëse. Qeveria asaj kohe drejtori shumë mirë, menaxhoi situatën, por krijoi një precedent tjetër. Ishte Rusia ajo që e atakoi Estoninë me anë të një lufte kibernetike, të një sulmi kibernetik, të cilit bëri riparalizimin e shtetit në vitin 2008, ku asgjë nuk funksiononte. Kjo ka vazhduar me periudha të caktuara kohë. Për shembull, me fillimin e luftës në Ukrainë, qeveria vendore vendosi që të hiqte të gjitha bustet që ishin simbol e Bashkimit Sovjetik dhe luftës dytë botërore, jo vetëm në Estoni, por edhe në dy republikat e tjera të Baltikut, në Letoni dhe Lituani. Kjo nuk pati në një konflikt të brendshëm, nuk pati reagim aktiv nga komunitetet rushtisë folëse, por qeveria u detyrua të hiqte vetë. Gjatë javëve të fundit, si pas informacioneve të agjencive lizbatuese dhe konkretisht informacionet inteligentës të cilat janë bërë të pak klasifikuara, thonë për arrestimin e një numri shtetasish estones të cilat janë rusisht folës, por dhe jo rusisht folës, të cilat janë rekrutuar në përmjet medjave sociale për të krijuar kaos dhe rëmuj në vënd. Për shëmbull, qfarë? Të dëmtojnë makinat e policisë apo të zyrtarëve tjerë qendror dhe lokal, të dëmtojnë monumentet të cilat simbolizojnë pavarësinë e Estonisë. Dhe këto janë ato që pak a shumë, në një farë mënyre, Rusia po mundohet të përdori këtë popullsi në një farë mënyre duke përdorë media sociale, vetëm media sociale, për arsye sepse që nga fillimi i luftës, në territorin e tre republikave baltike nuk ndiqet asnjë lloj kanali në gjuhën ruse. Pra është pak a shumë e kufizuar, por ka forma dhe mënyra të ndryshme që Rusia, Federata Ruse, e përdorin për të mbajtur lidhjet, për të treguar që nëna Rusi është ajo që ju duhet i shërbeni. Por po të shikosh në Narva, është kryeqyteti i cili ndodhet në perëndim të Estonisë,
ku është përballë qytetit i Vëngërot, popullsia e këtij qyteti është 97%. Por ka një ndryshim shumë të theksuar. Infrastruktura dhe standardi... Pikërisht të doja të pyesja. Standardi ekonomik i këtyre rusofonve të Estonisë, si është krahasuar me qytetet e territorit rus në Matan Kufirit? Nëse do të përdor një numër, një krahasim tërë për të thjesht për të kuptuar, është nga 10 deri në 15 herë më i lartë se qytetarët e Federatës Ruse. Duke filluar që nga qyteti i parë që fillon në kufirin me Estoninë dhe quhet Ivangorod. Pra është të shikosh infrastrukturën e Narvës, e qytetit të Narvës, që ka një popullsi 97% dhe me që një qytet tjetër që konsiderohet qytet rus me 100% popullsi, do të ardhurat për frymësi janë. Kurdo? Të ardhurat për frymë. Të ardhat për frym janë një lojë si të gjithë të ardhurat e estonezve, që janë estonisht folës. Ky raport mes rusofonve të estonisë dhe rusve? Unë do të them një shifër nëse do të marrin pensionet, po marrin një pension 800 euro këtu në Rusi, një pensioni për një jetën punë dhe për të njëjtën vite pensioni është 150 euro. Venjersa, ka një dallim shumë të madh. Venjersa, ju lutem se s'ju dëgjova qartë. Dy shifrat sa janë? Nëse do të marrim një pension i cili në Estoni ta zëm për 30 vite pune, këtu është 800 euro, i njëjti pension për 30 vite pune në Rusi është paka shumë, jo më shumë se 150 euro. Qartë. Qartë, dhe në qofë se do në umbet pensionin. Pun pensiones është nga do? Për momentin, nëse çdo njeri këtu do të dëshiroj nga ky komunitet të largohet, është i lirë të largohet në çdo kohë, por nuk ka asnjë largim. Asnjëri nuk do të largohet nga Estonia dhe të jetojë në Jo më kot ju pyeta për këtë. Ka njerëz që duan të vinë nga Rusia për të jetuar në Estoni. Do doja t'ju përfshija më pas dhon në bisedën për një detaj tjetër për si e shikoni ju si ushtarak bazën e Kuçovës. Por rikthehem në studio. Shqipëria a rrezikon don të përfshihet në konflikt nëse don dhe mbi të gjitha, a rrezikon don konflikti të zhvendoset si një front i dytë në Ballkan? Ne u besoj që kjo është më shumë le të themi ambicie dhe le të themi sa është e gatshme Rusia për krijuar një front të ri, le të themi në Europë. Në kuptimin e shpendosjes vëmendjes dhe hapjes një vatre të re konfliktuale, pa dyshim që mund përbëj një loj strategjie për Rusin, për të pasur një loj të themi edhe më shumë munges koordinimi të aladë, përfshi bashkimin Europian, po edhe shtetë bashkuar që tashmë dhe duhet tjenë në disa vatra lufte në përbot, si loj polici i mirë për të vën rendin në vend. Kështu që nuk pëse se imi imun, po nga tjetër, duke parë dinamikën e konfliktit në Ukrainë, u besoj që në fillimet e saj pritshmëria e Rusisë ishte pak a shumë një shëtitje siç ishte rasti i Krimes 2014. Pra u besoj ashtu është nisur paktën në mënyrë strategjike, fakti që vendosi si operacion special në logjikën e vet Putinit ishte që ky është një mision i shpejtë që do përfundonte në mënyrë të suksesshme për të. E vërteta është që sërish apo pamja ushtarake, u besoj që Rusia nuk ka arritur objektivat. Pa dyshim që ka muajt e fundit lloj rikuperimi, si shta dhe koloneli, në kuptimin e qoftë territorit, po edhe një lloj rikuperimi ndoshta të forcave ruse, duke pas parasysh që forcat ukrainase besojnë kanë një mënyrë, le të themi, nevojë të frikshme ose nevojë të shpejtë për të pasur matime shtesë, gjë që nuk po vjen nga komuniteti ndërkombëtar, kryesisht për shkak mungesës së dakordësisë mes Europës, BE-s këtë rast edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për paketën, qoftë kjo financiare, qoftë militare. Po nga ana tjetër u besoi se ishte e kushtueshme nga gjitha dimensionet ose më saktë e papërballueshme për Rusinë për të hapur një vatër të re në Ballkan ku përveç le të themi një aleati bediku më dyshen këtë rast sepse do të jemi realistë që përveç raport që ka Serbia me Rusinë do duhet të jemi kujdesshëm të them që Serbia ka shumë çka për të humbur nëse do kishte një vendosje pozicionim të saj në mënyrë haptazi në mbrojtje të intereseve ruse, qoftë për Ballkanin, jo vetëm për edhe në një rrugë globale. Po një rrugë globale unë besoj që është shumë relevante Serbia, qoftë Shqipëria në rastin konkret për të vendosur dimensione. Problemi është që Serbia vetvete do mbetej më veten qoftë në Ballkanin perëndimor. Mos harrojmë përveç
dhënë Shqipëria, ke shqiptar në 4-5 shtete. Ke në Maqedoni, është rrethuar nga do nga NATO. Kudo kemi shqiptar. Ndërkohë, dhe vetë tjerë që janë ish bashkimi so ish fal Federatës Jugoslave, përfshi Kroacinë, Slovenia, vende pro-perëndimore, pro-amerikane. Kështu që në këtë kuptim unë besoj që nga pamja ushtarake mirë filli përveç incidenteve që mund provokojnë pasere, për testuar dhe ujrat, se sa është e gatshëm Ballkani për të pasur një lloj pse jo, të rikonfirmohet edhe njëherë fuqia e barutit, a është apo s'është e vlefshme edhe pas shumë vitesh. Sërish u besoj që këto do jenë prapë se prapë iniciativa të izoluara dhe kursesi nuk mund të jenë strategji e cila do ishte e suksesshme për Rusinë. Ne jemi vendantari i NATO-s, sikurse ne ju dinë shumë mirë tashmë prezenca ushtarake dhe NATO-s është në rritje, përfshi dhe siç dini edhe ju bazën në Kuçov, po edhe për diskutimet për portin e ri që mund të jetë një bazë re portuale në Shqipëri. Kështu që në këtë kuptim u besoj që interesi qoftë dhe prezenca ushtarake e NATO-s, po kryesisht interesat e të Shtetit Bashkuar të Amerikës për ta parë Shqipërinë si barikadën e fundit, për mos pasur një akselerim për këtë konflikt, i cili nëse do të tolerohej do kishte përmasave realisht globale në rastin e Ballkanit, sepse ju dini shumë mirë që Ballkani ka shërbyer të paktën për luftën e parë botërore, por ndoshta ka pas rolin në luftën e dytë botërore për gjithçka që ka ndodhur. Unë besoj që leksionet e hidhura ose le të themi historitë e trishta që Ballkani ka përjetuar nga luftat e tyre në të kaluarën, janë, i thuash, arsyet më të forta për ta parë në mënyrë shumë të rëndësishme parandalimin e konfliktit i cili padyshim që pasojë cili nuk mund të kenë një lloj parashikimi. Kështu që parë në këtë këndvështrim dinamikën aktuale këtij konflikti dyvjeçar mes Rusisë dhe Ukrainës, duke pas parasysh që Rusia për të atyre elementet që e tham, ekonomikisht ndoshta nuk ka pasur pasojë aq të rënda, por kjo pamje ushtarake padyshim tregon një lloj dobësie taktike edhe në territor. Unë besoj që është shanse për të pasur konflikt ushtarak në Ballkan, edhe duke shfrytzuar her pas her incidente, të cilat në farë mënyrë mund të jenë edhe të mbështetur nga Serbia, janë minimaliste. Zoti Ilir, shtoj diçka? Po, kolonel, po. Po, thjeshtë duke shkuar në tjetën lime para folsin, Rusia në Ballkan nuk do të vi asnjëherë me forca dhe trupa. Të vetme gjëra që do të përdorë Rusia në Ballkan është elementet hibride, si që është elementet në politikanë të ndryshëm, si që është Vučić, Milorad Dodik, apo një numër partisht në Malin dhe Zi dhe në Maqedoninë e Veriut, do të përdor kishën, do të përdor lidhjet historike e të tjera për të krijuar në një farë mënyrë, për të përtoquar një imazh që unë jam në gjendje ta destabilizoj. Kjo është ajo që mund të bëjë Rusia, por jo më shumë. Në Ballkan nuk do të ketë asnjëherë luftë, pasi pjesa më e madhe e Ballkanit janë vende anëtare të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Një nga gjërat më pozitive është që vëmendja amerikane është e rritur. Ndërkohë ka dy baza në hapësirën e ish Jugosllavisë. Ka një bazë në Tuzla, ka dhe bazën në pranë Nishit. Po, baza e Nishit është e quajtur një qendër e ndihmës e emergjencave. Po. Imagjimit emergjenca të cilë është e kamufluar, kjo është një histori e gjatë. Vëndet antarët NATO-s që rrethojnë Serbin janë gjithmonë të shqetsuar për të, sepse kjo nuk është një qendër menaxhimit kriza, po mund jenë një qendër e inteligjencës e cilën gjurmon dhe dëgjon çfarë komunikohet me vëndet antarët NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Në qartë. Qika? Të them të vërtetën, atë që konsiderohet apo vlerësohet si një mundësi që të ketë një konflikt në Ballkan, e shoh thuajse inekzistente. Dhe të gjithë përpjekjen ose po marrëdhënien që përpiqen që ta adresojnë edhe ose që i adresohet edhe Serbisë, është unë më shumë e shoh si aspekt negociate që vetë Serbia bën në lidhje me perëndimin se sa dhe se çfarë mund të marrë nga perëndimi, se sa është mund të linjëzohet. Ku ka gjenuine aleancën ajo? Ka një vokacion perëndimor apo ka një vokacion lidhje simbiotike me Rusinë? Tani nuk mund të shmangim dhe nuk mund të themi që nuk ekziston kjo e dyta për disa arsye, për arsye historike, për arsye religioni, për arsye edhe do thoshe edhe të përkatësisë deri diku etnike slave. Gjë që janë një trinom që sigurisht që është i fuqishëm. Por nga ana tjetër shtetet janë realiste. Dhe funksionojnë brënda kësaj logike dhe brënda teorive të realitetit dhe se si deri ku mund të shtrijen.
Dhe në këtë aspekt, NATO është prezente plotësisht në Ballkan dhe në Ballkanin Perëndimor. Mundësit e një konflikti të zgjeruar të armatosur, unë i shoh jashtëzakonisht shumë të vogla, dhe siç u thash edhe më përpara, më shumë i shoh marrëdhënien e Serbisë me perëndimin kryesisht në aspektin e negociatave dhe përfitimeve që do të ketë nga perëndimi, duke patur ose duke ndjekur politika që kanë qenë edhe më përpara, ajo ose shëmbuj që ka patur më përpara para viteve 90, para ndarjes, ku vende të cilat ishin, ose le të themi vende të cilat ende nuk ishin në ombrellën e NATO-s, shpesher përpiqeshin të negocionin me perëndimin duke thënë ja ku është Moska. Dhe e njëta logjik deri diku funksionon edhe me Serbinë e tanishme. Është, nuk mund të themi që ndikimi, sigurisht që mund të ketë ndikim rus në aspektet që tha edhe koloneli më përpara, por në aspektin e trupave apo të një lufte e mbështetur nga Rusia, Federata Ruse, me trupa, me armatime, me prezencën e saj këtu, në e shoh jashtëzakonisht, si një përtindje jashtëzakonisht shumë të vogël. Kolonel, do doja t'ju rrëfeja një diçka. Një miku im, një ambasador shumë i njohur dhe nga tashmën pension dhe nga më të mirët që ka pasur Shqipëria, përvojnë e parë të vetë ndërkombëtare e ka pasur në ndërtimin e urës së Bushtricës. Donë priste, duke të njohur jutë huaja, priste këta marxist-leninistët që vinin, donë që vizitonin këto veprat e 5 vjeçarve. Dhe në eufori e sipër, si që kemi në gjithë shqiptarët, i thoshe donë kjo është ura me madhe në Balkan që po e ndërtojmë ne me forca tona, e këshu me radhë dhe e këshu pa fund. Tani kjo baza e Kuqovës, çfarë për mas e ka, apo është si ure Bushtricës, do onë, e konceptojmë ashtu, do onë, me atë mistifikim që kemi ne për veten dhe për rolin tonë në rajon, apo është një gjë e zakonshme. Tek e fundit ju si ushtarak, si kolonel, si e shikoni, qa roli ka ajo, qa për mas e ka? Unë, Zoti Ilir, jam marrë me këtë, sepse kam shërbyer para disa vitesh në komandën e NATO-s në Napoli, dhe më është dhënë që të merrem me këtë, me procedurat fillestare të bazës së Kuqovës, që ishte më shumë procedura legislative. Unë nuk do të them asnjë informacion të klasifikuar. Kjo bazë është ndërtuar nga buxheti i përbashkët i NATO-s. Është një bazë taktike, pra nivelit taktik. Pra nuk është një bazë që do të kryej detyra operacionale, pra ose do të kryej detyra të tjera. Pra është një bazë e nivelit taktik që do të përdoret nga forcat ajrore shqiptare, por edhe njëkohësisht nga forcat ajrore të vendeve aliate të tjera të NATO-s, në shërbim, në mbështetje të misioneve të ndryshme, në mbështetje të stërviteve të ndryshme, por edhe në mbështetje të operacionet të ndryshme vëzhguese dhe informacion blese që mund të nisen nga kjo bazë në drejtim të detit zi. Pasi largësia në vijë ajrore nga Kuqova në detin zi nuk është shumë e largët dhe baza është në një vend strategjik. Sepse kjo bazë edhe është ndërtuar në vitin 1956, mos jam, nuk shpresoj mos jam gabim, nuk jam oficer i forcave të ajrore. Reporti që është ndërtuar në vitin 1956 dhe bërë një studim e ullësishëm në atë kohë nga përfaqësues të Traktatit Varshavës. Dhe është në një vend strategjik të cilët mendohet të plotësojë të gjitha detyrat taktike që do të ketë forca ajrore shqiptare, por edhe vendet e tjera anëtare të NATO-s. Pra është një investim i rëndësishëm, është një investim për 50 milionë euro që kanë ardhur në një rajon siç është rajoni i Kuqovës, plus 5 milionë euro të tjera të vendosura në qeveria shqiptare, pra një 55 milionë ku ne sot për sot në inventarin e forcave të armatosura dhe konkretisht të forcave ajrore kemi një bazë të kompletuar të gatshme për të pritur avion, jo avion të mëdhej si mund të jetë C-17 apo avion transporti që kanë forcat armatosura amerikane, por avion luftarak të çdo lloji, të F-16, F-18, F-25 apo F-35, të cilat do të kryejnë detyra të ndryshme patrullimi në territorin në hapsirën e rrotë Shqipërisë apo në hapsirën e rrotë të vendeve të tjera të aliatëve NATO. Pra është një investim jo simbolik, investim i rëndësishëm duke parë kapacitetet tona që ne kemi dhe alokojmë çdo vit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes. E qartë. Ju falenderoj juve. Falenderoj juve dhe dy të ftuarit e tjerë që kisha në këtë pjesë të dytë të emisionit.
Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë gjithëve.